Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në teatrin Top Show-t. Mirëmbrëma juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Sonte do të flasim për një njerëz të cilin e kemi adhuruar të gjithë në skenë dhe në ekran. Do të flasim për një njerëz të cilin intervistën e parë si gazetar në karrierën time e kam bërë pikërisht me të, aso kohë kur punoja në revistën Axe. Do të flasim sonte për Kadri Roshin. Dole në pension. Mirë, për, si shna te gje javë në kaluar, do të më thotim birë. Dole ja gje harova. Së më ben kam bët asë këndej, asë andej. Beta mi disë shtëpis, edhe mi njërës. O, Sali, efendi, ty të paqim sa malet edhe na rofsh për jetë, sepse edhe qëtësin në i ruan, edhe shtëpit na i shpëton nga zjarri, edhe bagëtim po na i shtane, na i shumane, edhe fëmijët qeshin edhe këndojnë kur vjen zatrote. Po, ato që thua për fshatin nuk janë hiçfare të vërteta. Ne as nuk kemi parë, as nuk kemi dëgjuar të shkoj këtej në njëri i kuqa, komunist, ashtu si që qua zatrote. Pa shiko se mos t'kanë gënyër, Sali, efendi, edhe na merë me qafë kocë-kote fshatin, që të dojë të ndërojë na i shumë, zotrin tëlle. E fundit. Ani, ani. Shti bëj drejtorit, unë kjesh zemër mirë. Ani, ani. Gërmo, tare, gërmo! Aty kam qenin e ngordurun. Mere, mere. Të falë asa teme. Gjylle e madhe plasi. Mire, the zëtrote. Plasi. Dhe tani unë, s'ka pëse shtë bëjt jetër vetën këse. Ti që? Popo. Ti që? E që parë të bëjë? Ti bije e kësaj virane njëza, ti këmpus, tele, ti këmpus. Njaft! Njaft, mori mankuar! Lere djalin. Fut të mori djalit, të mori se na fute frikën, na fute. Si dhe është dukur jeta në këto 80 vjetë, babush? Si një gotë ujë i freskë të tjetë. Ja. Dhe kja ko ma etje? Malkuar qofta i që s'ka etje. Shte një materiali përgatitur me batuta që gjithë i njohim nga rolet e interpretuara në filmat të Kadri Roshit, ndërko, sonde kemi ftuar miqë të Kadri Roshit, koleg të ti ndër vite. Janë me mua sonte Tinka Kurti. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, zonja Kurti. Është gjithashtu Luftar Paja. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Birça Asko. Mirëmbrëma, profesor, mirë se erdhe sonte. Profesor Gjeta. Fadil Kujovsa. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Petrit Ruka, i cili ka realizuar dhe një film dokumentar në vitin 97 për Kadri Roshin dhe ndërkohë ka nxjerrë në botim këto ditë edhe një libër mbi Kadri Roshin. Mirëmbrëma Petrit, mirë se erdhe. Faleminderit. Në Top Show dhe Altin Basha, do ta zbulojmë dal nga dal pse Altini përveç lidhjes që ka me teatrin, ka edhe lidhje me Kadriun. Mirëmbrëma Altin, mirë se erdhe në Top Show. Po do ta nis me Tinkën sepse keni pasur rolin e parë në film me njëri tjetrin, ti dhe Tom. Do kthehemi shumë vjetë për para. 51 vjetë. 52. Kadriu dondet, se po e shikojmë tani në këtë moment të vjen vërdal gjithkohës, dondet martoj me ty në film. Kadri Roshin, të madhin Kadri Roshi, vjen vërdal po, ashe vërtet. Kështu që unë kam gjiru, ne ishim gjithë të virgjër, kur e fidhu ma të film. Në kuptimin filmik. I vetëmi ishte aj që ishte Naimi pak, që kështë lujtë shumë një rol dë bukur shumë të Skanderbeu. Si ishte Kadriu në film, në mardhënje me ty? Unë dhëtë kujtoj diqka, kur kishte i madhë i Kadri Roshi, vërtet i madhë. Jo pëse e themë unë ose e thoni ju, por a i vërtet
mbetet kanë qenë dhe mbetet një figurë jashtëzakonshme e skenës tonë. Dhe në një përvjetor të Kadriut, kur kolegët edhe këto prezent folën fjalët më të mira për Kadriun, pritshin që të flasë edhe unë. Ne e kanë zakon atje në teatr i vend rresht, atje në palko. Edhe rrinë e mendojnë kush do të dalë ai vendin boshma në një ditë. Edhe më shikojnë si dhe në sytë nga unë edhe më thonë që të flasë, edhe më ndolla, thashtë që Kadri Roshin, unë kohën e rinjës time, e thashtë ishte i marri të shmenon mas mejet, më donë të o, me marrë mua, s'ka, e ku di unë se qka, dhe të shofë unë që sala po që ditet, dhe si edhe në kokën nga e shoqja e Kadriut, dhe thotë që kjo është e marrë që ka dalë këtë në skena, dhe thotë që Kadri Roshi ishte dashuru mas ti ka kurtit. Kadriu nuk e kuptoj me njëherë, e unë thash, mas i fola mire, që a ishë mundas, më bajt, këtë se që thash, po jo marrë njerëz, i thash unë në film, se njëtë e kam dashë edhe e du prapë, edhe pse sash, Kadriu është një figurë shumë. Ke të reguar një kuriozitet që me gjithse në atë kohë ishte, në si përshë kishte filluar karierën e ti si aktor, por vazhdojnë të endë kishte probleme me gojën, një mbaj gojën. Po. Edhe gjatë filmit, edhe gjatë gjirimit filmit. Në dhe që gjatë gjirimit filmit ne kishim një operator Mandi Koçi, që ishte gagaq, edhe Kadriu po se po, dhe kur vinte puna për me... Infektoj nga operatori, apo? Për operatori, unë për flasë, e operatori dhe Kadriu. Dhe kura i donë të me i thamë, për shamun këtë rast, Kadriu që gadi, kështë shtypë sustën e kameras, dhe fjalla vente mrapa, dhe edhe Kadriu do të mi thani, jam gadi, edhe Kadriu si ishte kërkun, dhe gjithë një fjallë përbashk, hazer. Edhe hazer njeni, hazer tjetri. Hazer tjetri e reguluam, se nuk i vinde fjalla gati në moment. Petrit, ke shkruar në libër për momentin e gagaqërisë Kadri Roshit, që në fakt e kishte, ishte një loj infekcioni, nuk është se e kishte të lindur. Po, në të vërtet, roli i pari i Kadriut në jetë është, unë kam një kapitull në libër, është gagaqi. Ky është roli i parë që padrejtisht nuk është shënuar në ato listat e tija. Në të vërtetë, si pas kujtimeve të tija, i thotë që aty nga mosha 7 vjeç, njëherë bashkë me shokët në buzë të Gjanicës, thotë unë fillova të imitoj një familje që këshim komshi, thotë ishin 9 veta, edhe prindrit, edhe fëmijët, ishin gjithë gagaqë, thotë edhe unë guxova të imitoj, dhe plasje qeshura, thotë e shokëve, dhe unë ndjeva në mënyrë intuitive atë suksesin, atë magjin që aktori se si arrin e pushton të tjerët. A ishë fëmi, po arrin të kuptojnë që ka diçka që është e tia që arrin të i sugjesionoj të tjerët. Vjetë një qëndër. Dhe kjo sukses, atë suksesi imitimit, atë u përhap val në përbalc, mahal më mahal, o borë më borë, me plejt, mandi dhe me mësusit. Dhe kjo shaka rënd, si që kujtona i vetë, atë filloj të marë haku ndër me e. Mua ndërkota sa më shumë i imitoj, atë muaj pas muaj, atë më shumë filloj të më mbahe goja. Dhe këmë beti një zakon, gagaqëria e Kadri Roshit nuk është një gagaqëria e lindur, me i se këj është roli i parë në jetë, në mënyrë intuitive, hapje drejt aktrimit, dhe ngeli dhe një ngeli për të rjetën, me gjithë vullnetin e ti të hekurt, korigjive të bënaj. E kishte për të rjetën? Po, për të rjetën, sepse e ndë deri në fund të jetës, ndo njëherë në qaste emocionante, Kadri Roshit për shëmëll, ka një jetës gjatur, ka një jetës gjatur, me cilëna i kërkon të mbuloj në njërë momenti ku nuk vjen fjalla e dur, në momentin e dur. Këtë duhet të thoshet, në ato rasti që unë kam biseduar me të, gjithmonë këtë kam menduar, që e dija naturisht historinë e gagaqëris, po mendoja pikërisht këtë që eja e zgjatur e ti në fakt ishte, po fakt e që në kamuflimi... Në të vërtet është një mbulim tekniki për kryer, i është zakonshëm, si shënë t'i bëja i, por sigurisht që e kalimin e viteve, ajo filloj të shduket, aty nga vitin 1925, kur a i futet në teatr, a i vetë më pa të reguar që unë mera gazetën Zëri Poplit, shkoja fshiesh atë shkurët e liqenit. Si shtë akoma liqeni artificiale, po ishte shkurët. Tek shkurët e liqenit sotëm, dhe thotë ledzoja nga 4-5 orë, thasa më bërin dziza sytë, vetëm që të artikuloja, bënde ushtrim e drejt shqiptimi, që të artikuloja sa më mirë, falë një vullnetja. Historia Kadri Roshit në teatr, përmendimi ti me thërë me dy fjallë, është historia e vullnetit të hekur, të jash zakonshë, me njeri që ngrijet nga hiqi, nga zjeja, nga zje dhe shkonë. Mësarojmë që në teatrin e shtetit, troket me 4 klasë filore, ndërko që ka një 10 vjetë, s'ka lexuar asnjë libër, është doker, është hamal, ngrëtrar, është i varfër, i këputur.
Domthonë, është historia e njeriut që niset nga zero për të arritur aty ku arriti dhe për të bërë një aktor. Pa e nxjerr gjithë kuriozitetin e librit, po unë nuk mund të ri, ka pas një moment që është që natyrisht është i Kadriut, po ti e ke futur në libër. Historia e dy këpucëve. Po, është e vërtet. Kadriroshi thotë, unë shkova në teatr, në teatrin popullor thotë shkova me dy këpucë të majta. Që ishte një numër të madh, këtë gjë po hon në një intervistë të tij edhe aktori tjetër i shquar, një aktor i madh, ndjes past Viktor Gjoka, i cili thotë unë mbaj shumë mend mirë thotë kur ka hyrë në Borne teatrit, që dy këpucë të majta shikonin thotë thot, madje kishte edhe pak shpinë sepse sa po vinte nga ishte akoma i krushtë. Ishte akoma, thot, dhe e mbaj mend shumë mirë, ai vetë tregon që kur kam shkuar thot në konkursin e parë dhe ka bërë të famshmin To Be or Not To Be, mendoj tani një njerëz që është me katër fillore. Dhe Kadriroshi thot kishte qenë arabisht, kisha kuptuar një dy tre fjalë si diçka dija nga Kurani, thot, por e lexova thot dhe nuk e mora vesh fare thot. Dhe Sokrat Mio, që është regjizori tani, që gjykon, sigurisht thot që më pa nga koka dhe në këmbët, e pa që unë isha një gjell pa mish thot edhe s'kisha se si të futesha në teatr. Po në fakt gjithu gabuan, sepse po, e vërteta tregoi tjetër gjë më mbrapa. Luftar, jemi tek Kadriu, ti kur e ke njohur? Unë para se të shtjellohem për Kadriun, do të nisë lafin tim me falënderimin e madh nga zemra për Petrit Rukën, që na ka sjell një pasuri të çmuar për figurën e Kadriroshit. Libri i Petritit, sa ta fillosh, nuk të lë që ta lësh më njanë, po duhet ta mbarosh me një frim. Të gjitha këto që u përmendën këtu. Po ti i dije historitë aty në libër? Një pjesë. Sa i dije, sa si dije. Edhe kështu që desha të them që Petriti i ka trajtuar me shumë mjeshtëri, me shumë artë gjërat brenda, dhe ajo që ka është më rëndësishme se shumë shkrimtar priren, do shkruaj për X-in dhe shkruan për vete e bën për Belulin pastaj. Këtu te Petriti nuk ka Belul për mua. Dhe aty në libër ka fakte tepër interesante. Kadri Roshi përshtatesh me çdo lloj shtrese, me çdo lloj moshe. Ajo që është më rëndësishmja ishte shumë modest. Kadriun e shikoje me peshkatarët, e shikoje me druvarët, e shikoje me bujqërit, e shikoje me policët. Bile, unë këtu të vërtetoj faktin sepse vetëm në dy fotografi janë të mbushura me njerëz të ndryshëm dhe me policë. Policët ka pasur pikë të dobët, është vërtet. E thot Petriti në libër, në qoftë se mund t'i shikojmë të dyja fotografi. Po. Thoshte, sa të mirë, si ishte, sa të mirë janë, thoshte. Po, sepse ne... Sdo bëj, po të mos ishin ata. Pa qartë, ne flëm gjumë, ne flëm gjumë, ta arrin zgjuar për të në ruajtur. Po, ajo që është me madhe në jetën time, se unë e kam njohur kështë në vitin 1962 Kadriun, por kuptohet, kisha qef t'i afrohesha, po kisha shumë emocione, shumë frikë, dhe me i fjalë nuk më mande të takoja Kadri Roshin. Dhe ka qenë një trupi bukur, dhe me ata sytë që si në moshën e re, dhe deri sa shkojnë atë botë, sytë e Kadri Roshit në çdo moment kanë folur. Qoftë në moshën 40 vjeçë që kam njohur, qoftë edhe në moshën 84 vjeçë. Unë kam një kujtim shumë të madh dhe e ruaj me shumë kujdes në zemrën time. Në vitin 1978, mos gabojem, 76 ka qenë, nuk e di, kemi luajtur tek General Gramafoni, unë kisha një rol episodik. Dhe shkoj në... Ishte pjesa e plakave aty. Po. E ktheje nga ana tjetër plakën dhe dilte muzikë? Bush ktheje më qafsh, me këto gjingjilera e merzelera. Unë atë ko
e kisha filluar miqësinë me Kadrin para se të luanit në film. Të luanim në atë film, por jo, dhe aq konfidenciale. Dhe ai nga qefi se fillimisht na ka sabotuar një herë Kadriune në Fier. Aty u njohim. Vjen edhe ne ishim në prag të premierës. E po erdhi i madhi Kadri Roshi, ndaluam ne, o bura dashi, ti bëjmë qefin, ti japim i kafe dhe të futemi në punë. Kur ai tha, ju lutem shumë, dua Fuad Boqin, se ashtu e kam një hall. Po kemi premierën, nuk do t'ua mbaj shumë. Mbas gjysë ore e keni aty. E pa mirë, hajtë bëjmë në një jetë tjetër sa të vi Fuati. Prit s'ka, kur në thonë ore, po që bë Fuati? O, Fuatin mos e kërkoni se është me Kadri Roshin në gryk të vjosës, në gryk të vjosës, në fshati Pishpora, kishin iku për peshk. U detyruam ne pastaj që ta ndërprisim atë provën edhe e shtytëm një dy ditë tjera. Po, tek filmi... Të General Gramafoni? General Gramafoni, ai më simpatizoi mua si njeri, si mik, shu. Edhe kur më thiri Viktor Gjika në Korç për të bërë atë rolin, kjo djali tha do vi në dhomën ti me thaj, se Kadriu e kishte dhomën në vete, kuptoheshe. Po, një dhomë hotelit me dy krevata. Malet e larta ta shumë, shikyr që pranoj këtë flemë mua. E, u gullëmën. Tani, filluam ato mua betet, ti malakasriot, unë malakasriot, a i, më në fundi qa vahallin unë erda vërtet në film, po kam një hallë të madhë, i thash. Qa, kam gruan 7 zënë, i thash. Edhe është për lindje, thash, ajo është vetëm fëmijë, i kam të vegjil. E qa, po duat shkoj, ta shikoj. I them unë Viktorit ta. Po d'akord, i thash. Kur, i thot Viktorit, o jo, tha Viktorit, ma ne nesër kemi me atë episodin ati. Lere, i tha, do bëjmë episod tjetër, tha jam gati unë, anë qofë se e gati ti, d'akord, tha. Ikë, më tha mua. Ika unë, nese, mos ta zgjatë shumë, vete në Fier, për fat atë ditë, gruaja lindi djalë. E për mirë, ika unë, thashunë, e nëzora me rakun unë, ika, se për më presin Korqë. Ta shi diskutuam në familje qatë i dhe me emrin, ande po këtej, dikush, thosh Spartak, dikush, thosh Hagim, dikush. Mirë, thashunë, për ika unë, ja. Ti lutarë dhe dhe Obama, me siguri. Qatë të mbushet mëndja, thashunë, për ika unë. Kur, sa vete hëmë, tha mua, i thash, djallë, o, si që që i zakoni, kapi një hekur atje, u bëftë hekur, tha. Po si e vure emrin, thash, e kemi lënë kështu, thash, e nuk e di, si shdo bëhet, a Spartaka, nuk e di, thash, që Spartak, mërë, du t'je vesh emrin Gazi, Gazment, Gaz, Hare, ti artist ta që ke sukses në punë, tha, me filmin të morën, të gjithate, ty po të prindë të mirat, tha. Po i thash unë, po si do bëjë, se si shte koha të ashtë me telefonat celular, si që është, thash, po kam frikë se do të registrojnë ata. Ik prap, tha. Si, ik, jo, po së më le Viktori. Viktor do ik i prap kërë. Për erë të dytë ike. Edhe kështu që kam kujtim të madhë. Do në e ke kumbarin e djallit. E kam kumbarin e djallit. Dhe pas ka qënë me fat, që ja vuri emrin, se Gazin do e kemi në pjesë dytë neve, po... Edhe Gazi ka marrë rrugën e aktorit. Edhe në një fotografi kam një të bukur. Këtu janë dy Kadri Roshi. Me një ndryshim. Një Kadri Roshi është gëdhënësi i drurit, nërsa Kadri Roshi tjetër është gëdhënësi i fjallës. Janë këta të dy këtu? Pa. Që të dy e kanë emrin Kadri Roshi? Aji ishte marangos ky edhe është në Elbasan. E tha, kush ja ka vjedhur emrin njeri tjetit, ti apo unë?
edhe erdhi dolin fotografi. Okej, do vazhdojmë të flasim. Megjithatë do kthehemi pak pam sekuenca nga filmat e Kadriut dhe Altini kishte një vërejtje për që e kemi pas ishte titulli në fillim Një jetë në film apo jo, dek sekuencat. Do dalim tani tek teatri, që sepse Kadriu ka pasur një periudhë goxha të madhe që është marrë me teatr, ka luajtur shumë role në teatr. Petriti mund mi thotë më mirë, me që i ka të rreshtuar tek libri i vet. Por do të ndjekim një moment, një nga kryerolet e Kadri Roshit, që është pikërisht nga Vepra, Dhelpra dhe Rusht, roli e Zopit. E shikojmë. Ti gënje, ti e bën këtë që të më shpëtosh mua, prandaj gënje. E shikon kësant, këtë e bëri krye e jote. Edhe si kur të mos më kishe dënuar, edhe si kur të mos më dënoje kur, di, or filozof, se unë do të zgjellë në të shkimin e njerëzve të lirë. Kërë me di, le. Kjo është vdekja jote, vdekja jote. Më lejo të thomë o njëri shëmtuar, se ti e njëri u më i bukur. Lam të mirë, Klea. Unë jam i lirë. I lirë. Askur dhe askush s'do t'a prekin më trupin tim. As kam gjiku i Etiopasit. As duart e tua, Klea. Unë vetë do të shkoj të ashtit të hidhem në humnerë. Ti, Orksant, se që to njëri është të pje kur ta shmë për të qenë i lirë, për të dhe dhe jetën për lirin. Unë e ndej jam i papjekur për dashurin, i papjekur për jetën. Në dreqë të venë, unë jam i lirë, i lirë. Viti 1961, Dhelpra dhe Rusht, dhe atëherë pati sukses të jashtëzakonshëm, apo jo, Fadil? E ke parë në skenë këtë? Sigurisht. Unë kam qenë i ri në atë kohë, mbaj mend që në hollin e parë të teatrit kombëtar sot, kishte dy kolona me tuba hekuri, ku zihesh rradha për biletat. E shfaqje si Dhelpra dhe Rusht, e të tjera shfaqje të këtij niveli, e detyronin publikun kryeqytetas që të vinden mes natës, të zinte radhën, që të priste një bilet për të parë Ezopin e Kadri Roshit. Në atë kohë, kjo shfaqje është dhënë edhe për parë autorit, në mos gaboj është një autor brazilian që e ka bërë. Figueiredo është. Figueiredo është. Dhe edhe ai ka pas vlerësimet maksimale për Kadriun në këtë... Është fat që ky panel sot ka që të flasi për një artist, si që është Kadri Roshi, se në këtë panel me siguri mund kishte shumë qytetar, artist, njërës të shquar, që e kanë parë nga afer të aktivitetin, që e kanë njërë Kadri Roshi nga afer. E ne që kemi këtë rast, duhet themi në i gjithë që të bëj dalimin. Unë ditë them që ashtu si kundër autori i Dhelpra dhe Rusht, edhe një shfaqje që është vënë më vonë në teatr me emrin kjo Monserrat? Jo Monserrat, Arturoia. Është një shfaqje që ka pa diskutim notën maksimale. Atëre, ta dëgjojmë dhe Arturoin. Arturoin. Ne kemi të regjistruar, fatkeqësisht kjo nuk është parë në ekranet. Nuk është gjiruar me Kadri Roshin, është gjiruar me një artist tjetër, me Qimbashën. Nërkohë që ne do të ndjekim zërin e Kadri Roshit në këtë, dhe është pikërisht momenti i monologut të Kadriut, të Artur Uis. E ndjekim. Dhe tani, do të flasë Artur Uis. Chicagoian dhe Ciceroian. Miq, bashkatletar, më dëgjoni.
Kur plaku do këzboru që ishte një burindershëm, i ndritë shpirti aty ku karen, mu lutë për para një viti me lotë në sykët të mirja në mbrojt e trektin e zazavateve të Chicagos, unë me gjithë se i malë njërë isha pak skeptik, sepse nuk isha i sigurt në do të mund të justifikoja do të atë besi majtë malë. Tani do këzboruja navdik. Testamentin e ti mund të lezoj shdo kush nga ju po të doj. Si njëri i thjesht që ishte me quan të birin e vetë dhe më falenderon për shdo gje që bëra. Trektia e zazavateve qoft me qep, lule lakra, ku ta di unë se qfar tjetër në Chicago sot është e mbrojtur më së miri, dhe më lejohet të them nësa jetë meritave të mija dhe të ndërhyrjeve të mija. Dhe kur pastaj, pa pritur dhe pa kujtuar, një njëri tjetër, Ignacio Delfiti, më bëri të njëjtin propozim, konkretisht për Ciceron, unë dha shpëlqimin tim që ta mirin në mbrojtje dhe trektin e zazavateve të Ciceros. Vetëm një kusht e vura që në fillim do ta mirë në mbrojtje, po qëse këtë gjë do ta kërkonin vetë tregtarët e zazavateve. Të më thërrisnin vetëm atëherë kur të kishin vendosur vullnetarisht. Njerëzit e mi i porositë ta kishin vath në vesh, asnjë shtrëngim të mos i bëhej Ciceros. Qyteti ruan të drejtën e plot për të më zgjedhur. Unë nuk dua ta dëgjoj fjalën dakord nga suretër të pikëlluar. Nuk dua ta dëgjoj fjalën mirëseardhshme dhëm të shtënguara. Pranimi me gjysmë zemre më na kato zorrët e parkut. Ajo që kërkoj unë është një po e gëzushme e burave Cicorejan. Dhe me që atë që kërkoj unë e kërkoj të plot, po ju pyes edhe njëherë, juve, njerëzit e Chicagos, që besoj më doni dhe do të më falenderoni për çdo gjë që kam bërë për ju. Kush është pro meje? Me qëra fjala, desha të them diçka. Ai që nuk është pro meje, ai është kontra meje. Dhe pasojat pastaj i dini vetë juve. Votoni tashti. Zgjedhjet morën fund, shef. Tregtarët e zazavateve të Ciceros dhe të Chicagos të falenderojnë thellësisht të prekur dhe duke u dridhur nga gëzimi për mbrojtjen që po u jep. Falënderimet tuaja po i pranoj me gjithë zemër dhe jam shumë, shumë krenar për këtë. Kur unë, si biri thjesht i lagjës së varfër Bronx të New Yorkut, erdha përpara 14 vjetësh në Chicago duke ndjekur thirrjen e fatit tim, kisha pas vetes vetëm 7 gjelmo shatrima. Dëshira ime e patundur pa të qenë të sillja paqe e tregtisë zazavateve. Një grup i vogël ishim ne atyre, por të gjithë të vendosur për të siguruar këtë paqe. Dhe paqja në tregtin e zazavateve në Chicago sot nuk është më një ëndër, por një e vërtet lakuriqe. Dhe për të siguruar këtë paqe, unë sot lash urdhë të grumbullojmë pavonesh dhe sa më shumë topa dhe tankse, pa përmendur koburet dhe kopaqet e gomës, sepse për mbrojtje nuk thrasin vetëm Ciceroja dhe Chicagoja. Mbrojtje duan dhe qytetet të tjera, Washingtoni dhe Milwaukee, Vietnam, Laos, Detroiti, Toledoja, Pittsburghu, Cincinnati, Kambodja, çdo qytet ku ka tregti zazavatesh, Grindy, Bostoni, Philadelphia, i Czechoslovakia, Baltimora, St. Louis, Little Rocku, Minneapolis, Columbus, Charlestoni dhe New Yorku, të gjitha këto qytete kërkojnë mbrojtje dhe Arturo Wintri që në London asë një qarje, asë një malkim. Pauz. Ska fjallë tani. Jo më fjallë ka, përsa duesh. Jo, Fadili po më thoshte dua të tregoj diçka. Nuk e di, në lidhje me këtë, me pjesën e monologu në Arturo Uis. Jo, desha të tregoj diçka që... Me që hapi luftari këtë punë e mardhënive të mira, që ishte kadriu me policët. Shkoj mjerë për peshk, një shokujon a dha një makinë, edhe kadriu me shoferin për para, unë me të birën e kadriut me kritin, nga pas makinë, se dilen pas. Sa hymë në pyllin e divjak, se tjetë, djelin policë. Makina ishte kino studios. Thotë, mbaje makina, ndaloj e shoferi. Dokumentet i thotë. Ku kishte dokumentet? Për munges dokumentet, është makina shkonde rezervë dhe shtetit. Qazim dasi shofer. Thotë policit, jam artist në poplit, i thotë. Ajde, marë thotë dokumentet që mduat artisti, thotë këj polici. Por ka të rithot në mojë makinën. Një tjetar o shok, i thot ka të rithot i polici. Edhe polici. Si e shoku Sandri, i thot. Po nuk o Sandri kyre jo, i thot qëzimi.
Por rrjeta më dregosh i dhe valit, nuk e njohën, tha, ja o lapin. Okej. Profesor Birçe. Të shi, ne sot jemi mbledhur për një aktor enciklopedim vete. Një aktor i jashtëzakonshëm në teatr dhe në film. Dhe si që tha në fillim, çdo gjë ai arriti me duke i bërë fiskultur shpirtit dhe mendjes tij. Unë kam një rast me të në 80-të, në shtator 1980-ës, shkuam në festivalin e filmit në Selenik. Flinim bashkë. Atë vitin skenoi epoka Paragjyqit, që ka qenë edhe djali atje. Altini. Altini. Në zbulor surprizë. Edhe flinim, naturisht, shikonim filmat, ishim të detyruar. Dhe për respekt, se nga kishe quar shteti, flinim në 3 mas mesnate, ose në 4 mas mesnate. Kur shikoj, unë hapi valgjën, qëfar dojtër? Zori tekstin, epoka para gjyqit. Më tha mua do debatojmë bashkë. Dhe vërtet, deri në 6. Ky ishte Kadri Roshi. Filluat bënin po, tekstin. Dhe, ti ndimoje Kadriu në këtë rast. Jo, pse? Donte për zbërthimin e veprës. Kadriu ka pasje gjë të shkëlqyer. Ishte mjeshtër i zbërthimit të materialit dramaturgjik. Kishte logjik asgjësuese. Kishte në harmoni logjikën me ndjeshmërinë. Jo, ai sa duhet ishte vërtet aktor, aktor i përjetimit, po po ai që është aktor racional. Po, bile ishte racional fillimisht, pastaj ishte emocional. Së dyti, unë e kam njohur nga afër sepse kam pas marr pedagog në kurset e mia, pedagog të jashtë. Tani u tha këtu për Belulin, e tha Luftari. Do të them edhe unë një gjë të tillë, po inshallah nuk më merret për veten time. Po, i skenonte nga Borgjezi Fisnik. E zbriti poshtë unë që në katin e parë, a i në katin e dytë në studio. Sa mua të desha që, hajde. Po, hajde, sa, po e në Bizansken, po, kam gëllur, sa. Jam blokuar. Urdo. Po, i koj, sa, që, shturp vi unë, hajde, këtu, sa, e, sa, të, ullë brapa. Ja, o, nuk më sa mua, faleminderit të nesme, u sa studentve jinit, kënaqur. Ky gjest që bënde Kadriu, tregonte që ai ja ditë të vlerat vetes. Nuk ishte asë një ndjenjë. Absolutisht. Asë më një matë ishte modest. Kadiroshi ishte aktor që duhet menin shumë të gjithë. Edhe sot e kësaj dite. Ishte i vetëmi që dinte të pranon të vretje. Nuk fliste, nuk sende përgjigje. Mund t'i jepje një regjizor 16 vjeqë. Kishte borsht, hynde në debat me të, për t'ju mbushur mendja, ashtu si e do të ai, me logjikën e ti, po dhe në nështroj kur e shikone, mirë si e do. Pra, Kadriu ishte një aktor, edhe njerë model në të tëra drejtimet. Kadriu kishte një gjë, futej në bord teatrit, nuk kishte shakame të. Ulej në davolin, hapte tekstin, sinqerisht nuk bëj shakame të. Dite jashtë, a ishte tjetër soj. Do të them shkurt. Kadriu, aq sa rojti, e jetoj jetën në gjithanshmërinë e vetë. Dhe për këtë, ju lumt, edhe atje ku është. Altin, epoka para gjyqit, sa vjetë ke qenë atëre? 10. 10. 10 vjetë ke qenë në atë film. 10 vjetë. Ti ishe djali... Teatri. Nuk është film, qëfar një teatri? Teatri, okej. Ti ishe djali i një luftëtari i cili do të... Kishte bërë një, kishte akmar, do me thëmë, kishte vrarë spionin, njëri unë që spionoi Suleman Vokshin dhe Abdyl Frashin për vendodhjen. Kjo është aktoj arrestim në tyre dhe personi që e vrau, atë është i arrestuar. Kishte vrarë ky, personi është i arrestuar dhe ti vete të akon. Unë jam i biri, do me thëmë, shkoj me të shoqen dhe me... E shoqja dhe i biri shkojnë të vizitojnë. Dhe ndodhë një koincidencë që aty në atë koridorin e takimit, ku është këj i dënuar i me vdekje, pra baba i më është i dënuar me vdekje, Abdyl Frashi dhe Suleman Vokshi, kalojnë dhe ka një skendë shkurtër. E kemi besoj këtë moment nga epoka para gjyqit, nëse e kemi e regjia mund në... Baba. Mirë të gjithë.
gjithë. Okay, pas gjithin e trejtë të qeshtje shkitare, ky... orgull do këtë këtësi. Ky është momenti, ky është momenti i sikronit të... Gogja burga tjene të fitit. Ky është moment i takimit, kur... Pasim të vërë të primë. Së më pojë në gjerë e porë edhe, se më zajmë mund, që në vjetë vërë. Sandi për. Prave spionin që më ka zajmë mund, për të pohëm jetën të anë. Jetën së pojë hovë, ja? E pa të dojtë? Jërë në i ri orë birë. A ne e hëtë vërë. Ka të rinë tjerë botë. Apo jo pasat dyrë. Edhe ke bacët. Lidhja është gjallë, Suleiman. E shohë në sytë të kësaj fëmije. Pa nuk është fëmije mërë, zëtë e vëllë. Ashtë borë. Pa di me ecë me kallë. Di me shti me pushtë, di me nejtë me zborësh. Pa i di dhe me knu. Hajde ke bërë. E kujtove veten, Altin. Kishe kohë pa e parë këtë? Kishe kohë pa e parë edhe e mbaj mend shumë mirë që në të gjitha shfaqjet që kemi dhënë, sytë e Kadriut kanë qenë gjithmonë me lot. Qande vërtet. Ai qande gjithmonë, po. Nuk është se ishte një truk, po themi skenik me do të ishte shumë e vështirë që çdo shfaqje ai teknikisht arrinte të prodhonte lot, i fshinte me atë lulkuqen gjithmonë. Dhe është një kujtim i jashtëzakonshëm. Madje unë nga kjo e kam një foto dhe në fakt nuk është e rëndësishme foto, se sa është shumë e rëndësishëm një shkrim që ai më ka lënë. Ky e ka një dedikim. Të lutem, thot Altin, duaj njerëzit e tu, por ndërmjet tyre më duaj dhe mua. Shumë e bukur. Është shumë e bukur në një kuptim që kjo mua më është bërë dhurat kur kam qenë 10 vjeç, domethënë flas rreth 28 vjet më parë. Dhe ai me atë përmas që ka pasur në atë kohë, ai ka qenë absolutisht një nga aktorët më të mirë të teatrit shqiptar në atë kohë, maja e teatrit shqiptar. Domethënë e vë veten në pozitën e një njeriu të barabartë me mua, duke më thënë që të lutem duaj edhe mua. Është një kujtim shumë i bukur që kam nga ai. Është edhe të mendosh që unë duhet të kthehem pak kësaj atij momentit Artur Uji se ndofta nuk ka luajtur pak lehtë. Sigurisht Arturo Uija është një nga shfaqjet antologjike të teatrit shqiptar. Është shfaqja që përmlodhi në mënyrë të padiskutueshme të gjithë talentet që ka pasur teatri kombëtar në atë kohë, talentet në tre breza. Duke filluar nga Pjetër Gjoka, duke vazhduar duke brezi mesëm, Kadriu, Lazri, Luani, Prokop Mima, Luan Qerimi, pra e shumë aktorë të tjerë, Ndrek Luca, është Zoja Drita Pelingu, Violeta Manushi, dhe duke arë tek brezi i ri, ku është Ahmet Pasha, brezi i ri fare, Suleman Dibre, tjerë në atë kohë që në dhja, në Stas Kristofori. Kjo të shfaqe, që është absolutisht edhe nga pikpamja e produksionit, një nga shfaqet më moderne të atër qiptare, dhe sot mbetet shumë moderne, e drejtuar me një mjeshtri tjerë zakonshme nga Piromani, që mbetet një shfaqe e zakonshme, në majtë saj, jo më kotë ka Margaritarin që është Kadri Roshi. Dhe të shofësh se si e mere i monologun, sepse është një shfaqe që ka zgjatur e 2 ore gjysmë 3. Në atë kohë edhe ka pas dhe ajo atë fat që të ishte një shfaqe ku zgjeshim radhët për bileta në mesnatë, deri në mëngjes, edhe të mendosh që
në 3 ore e ca, në mes faqes Kadriu kish këtë monolog, i cili siç e pe nis thjesht, nis butë, e kupton si një arsytim racional, dhe pastaj shkon tek ajo, tek ai kërcënimi, domthon super mjeshtror që është, ai është e ka ngarkuar situatën, atmosferën deri në nivel ku bën atë kërcënimin që e bën si këshill, dhe pastaj që fillon numron për hapjen domethënë atë momentin në crescendo. Simurtaja do të hapet. Simurtaja do të hapet që tregon një forcë, një absolutisht një aftësi teknike të jashtëzakonshme. Domethënë sot ne kemi të vështirë, nuk duhet domethënë të ndihet askush i fyer, por kemi të vështirë gjejmë aktor të cilët janë gjendje këtë diapazon emocionesh, ta shprehin në një monolog. Sigurisht kemi fatin e keq, mos kemi edhe çfaqje kaq të mëdha. Por realisht është moment për të studiuar nga ushtruesit e këtij profesioni. Është fatkeqësia. Do të falësh të lutem të dëry. Kadyroshi në këtë shfaqje ndronte fanellën e Leshit. La dhe duhanin 6 muaj. Ky ishte Kadyroshi për hir të rolit. Që se kalon kur më duhanin? Kur më? Sa më tha një herë që ka vajtë në spital, e sa shonë, për endes, për t'i e smurë. Ky do ma marjetëm, ku se lë dotë. Okej, kalojmë në publicitet, do të kemi në pjesën e dytë të emisionit me personajët të tjerë në këtë studio. Pas pak. Да я леде моя око банди банди леда йоле. Онда ж перевани вода че опер баклава, а мада минала. Скея ж да ге морскея та. Jebë këllua përko me bëjra, me bëjra këno kënë që përzi, për të këmjere në shqipë përri. Ti o pohola bohira, me një shqipë përri të lira, Mirë, sonde në fakti kemi nxjerrë jashtë loje Gentin, Kamelën dhe orkestrën, sepse kemi lënë Kadriun të këndonte dhe në një nga pasionet e tij pikërisht në këngën polifonike apo këngën laçe. Thashë që do të kishim të tjerë miq të ftuar në studio në pjesën e dytë, kemi Mirushka Bashin, mirëmbrëma mirëse erdhe. Kemi dhe djalin e Luftar Pajës, atë që Kadriu i vuri emrin, Gazmendin. Mirëmbrëma të bimë mirëse erdhe. Të ka vënë emrin, po të ka futur, apo ta ka futur babai atë pjesën e të kënduarit në... Jo, unë për hatër të ti quhem Gazmend se ndryshe, se po e dëgjoj nga monitorët jashtë pjesën e parë të emisionit, do quhesha Spartak Paja sot. Për dy ditë ke pasur emrin Spartak. Dy ditë kam pasur emrin Spartak, edhe
ka ndikuar që sot jam gazmendi, por babai se mande më në mirë, që ma ka thënë të pakten, Spartak e kam pas, jo se kam pas, dit nga filmi. Mbaj mend tash po shikoja këto sekuencat, mbaj mend që i vogël. Dhe ka pas, nuk bëj fjalë në takimet në shtëpi, nuk bëj fjalë që mos të këndoj. Aq më tepër që thoshte gjithmonë, është krajinë e begat ajo. Dhe unë i vogël përpiqesha që të mbaja këngën. E mbaj mend baban që thoshte, këndomi! Këndomi mbaj mirë, iso. A i thështë, po lëre u i ruar. Jo, ta mbaj mirë. A, që më qanë ko. Dhe... Më kujtua si i vogël tani, kure t'i gjoja, mbaj mënd ato këngët që i merte me aq pasion, sidomos të këshiltarët njërë është ai tek burgu që e pam dhe në sekuencë, është perlë, është një këngë perlë. Ma dje ka pas dhe një këngë, nëse me lejon, po? Ka pas një këngë tek Velo, që nuk e pas të pris. Velo. Ma dje, me lejo të vijë aty. Pa hënjë. Dhe ishe dhe gjaketën të lutëm. Do me e pësik gjaketën. Ka pas një moment atje, po ta përdor këtë si qingji. Ky është qingji, e? Mos pris një të blegëri. Edhe thoshte, si që shikon të atje, ikte Velo e bënde, Ile jedhe, Ile dhe në vetëm dhe stani, Lule jedhe, Lule jedhe lojo partiza jeni. Kallëm në. Do të ambashë. Po, e kishte pasion të kënduarit, Lapçen? Për këte, mund të them unë shumë gjëra. Kur kemi filluar filmin Këshilltarët, unë e mora me frikë dhe i thash më është propozuar një kockë e fortë. Katri thash unë se përballoj dot. Rrida, se njarja ka ndodhur mallakasës, ti e mallakasërot do ta bësh s'ban. Thash po jo, kam frikën e spektatorit, se spektatori me mua është mësuar me estradën, me humorin. Me doqeshin. E tash ti unë tash do dal një trim, një luftëtar, një këshiltar, të është. Hajde, hajde, ta, s'ka gjej që zbëdhe, ta, pa hajde, më ta mua. Edhe, tin ka tha pak për para që kam patur fatin e madhë. Unë e kam pasur fatin me okë, kur i thonë, sepse për herë të parë, në këto evenimente, në këto filma, me kanë mësuar këta korifejt të teatrit shqiptarë, Suleman Pitarka, Kadri Roshi, e shumë të tjeri, Ilia Shyti, mos t'i zëm me ratë ashi, po e se kemi fjallën për Kadriun. Kur themi që Kadriu ishte i gjithanshëm, dhe u përshtatës gjitha shtresave, kam parasysh, që edhe Petriti e përshkruan shumë bukur në librin e tia, atë thjeshtësin, atë modestin, e Kadriut njeri. Të këthejmi të Lapçja, të kajo, të polifonia. Po, të Lapçja. Edhe kam lafin që me njerë më lidhe ishe njerëzi si bleta. Dhe kur gjironin filmin, këtu në liber kjo e pasqyron me figurën e Gjafos, kur ka vajtur të kështëpia edhe si umlodhen njerëzit atje, si krisi kanga, etjera, etjera. Por, unë e kam përjetuar si shtasht e filmi Këshilltarët, kur kemi vajtur në Balsh, sepse personajit që ka ndryqim Gjepa, jeton të realisht... A i që shpëtoj, Gjashaqua. Nga pushkatimi. Gjashaqua e kërkuam ne atë, se më tha, do vemi të shikojmë doket, zakonet, në më intësisht, si mbajt paltua, si mbajt kjoj lafi e të tjera tjera, edhe sa shtruar lafosen edhe sa nëzituar lafosen, duhet i dim të gjitha, edhe unë prapa si manar, prapa Kadriut. Dhe ata e shikonin Kadriun, sepse aji në shtëpinë e Gjashaqës, mori
i kishte marrë të gjitha takimet e personazhit dhe montoi në figurën e tij me mustaqe kur e pa në fotografi me të gjitha gjërat dhe i tha, ha, si o dukem? Po që nga Islam Sadiku ti thënë ata, se Islam Sadiku ishte kryetari i këshillit që... Po. Se kjo ka Murat Bënça aty në personazh. Ti që nga si Islam Sadiku i thënë. Edhe direkt këngët ti kishte qef Kadriu, ta marrë dhe unë ja thosh po. Amo jam man banushe ku vete, vete hol e hunda grepe. Kadriu e mbante mirë këngët. Ne kemi mbas xhirimeve me ato grupet polifonike që ishin të Dukatit e të Tragjasit atje, s'kemi lënë ditë pa kënduar. Edhe këndoheshin në gjitha zonat, nuk është se... Edhe me që jemi tek filmi këshilltar, në një moment, u mlodhëme do gjirojsh një episod që do bëjsh çarmatimi i ballistave. Dhe në atë kohë, na duheshin ca figurantë atje. Ezitonin... Zdonin të bëheshin ballistë. Ezitonin dhe ishte një gja ademi, një adem nezha, atje në të. I kori këta. Ne kemi 20 vjetë, thasë për na hiket, ajo, nofka, balista, ta shket nga bësh edhe me fotografitit, apo i këta, këtë. Ura, hajde se është film, do prijetohesh. Jo, mërë, jo, thaj, nuk vim. E deri sa i bindëm njerëzit pastaj, edhe kur i emocionoj njerëzit, kur i vjen djali i vrarë, njerëzit po shikoni me tjetër sy Kadriu. Edhe ato lotët e Kadriut e dalin nga shpirti, nuk janë truke. Qartë, është, nuk ishte nevojë ta bënte truk të muhabet. Jo. Mirush, të kthehem pak ke luajtur shfaqjen e fundit me Kadriun, kohë të shmendur apo jo? Do në shfaqjen e fundit të Kadriut pas 10 vjetësh që kishte munguar në skenë, 99-2000. Saktë. Saktë, është vërtet. Unë nështë në sotërit janë duke përjashtuar Altinin edhe Gazin, sigurisht ma se mund të jemi nërmiqët e të fundit të pjesës ti. Naturisht, si çdo njëri që kam baruar atë shkolla, po është futur ti profesioni, edhe unë e kam pasur ilull. Kadrion edhe shpesher, kur ishe fjale për të luajtur ndonjë rol, në atë periudhën e parë nuk e kam parë për turp, për kundra si, për kalendari të them që gjykonja si do të zilte Kadriu këtë personazh, aq më tepër që ai ishte aktor në mënyrë të veçantë karaktereve. Kështu, nosa mund përkufizohet ose kështu e përkufizon me shumë të drejtë edhe kritika. Po nuk kam patur fatin ta kem pedagog direkt. Kam patur fatin tim gjatë si studenti piromani, por si të gjithë ata që jetë si që thash, gjithmonë e kam patur pedagog në kuptimin që ai jo vetëm që ishte një aktor për të pasur si shembull, por realisht ishte nga ta që vendosën gurët e themelit të aktrimit, të teatrit shqiptar. Dhe me thënë, Kadri Roshi nuk merët vetëm si një eksemplar, si një aktor, po edhe si një fondator, ata që kërjuan, një nga ata që kërjuan, po noshta gurit i ishe një shkam i malë, aqë sa këshu me peshë të rëndë, po aqë edhe plastik në pikpamin e plasticitetit, transformimit, aftësisë e transformimit që kishte nga figurë në figurë. Kishte, të kthehemi pak te koha e çmendur, sepse të kthehemi te koha e çmendur. Kishte 10 vjet pa luajtur, normalisht nuk ishte më Kadriu energjik i viteve 70, i viteve 80 që ishte pjekur si aktor, por kishte ardhur, domthonë mosha kishte bërë të vet. Unë më tepër do të thonja që një lloj pezmi për faktin që ai 10 vjet nuk ishte qenë në atë që i kishe kushtuar jetën skena, ajo mase ishte pika më dobët mas tyre 10 vjetëve. Kur Rushdi Pulaqi kishe shkruar një pjesë enkas për të, pa marrësi se pjesa që me një tingull edhe sot jashtëzakonisht aktual, kohë që mëndur flitesh për atë kohë, kur njerëzit filluan të transformon dhe për hirë të përfitimeve, të harrojnë vetë vetën, të deformojnë shtyllën korrizorit të tyre, Kadriu, Rushdiu, më falë, kishe shkrujtor enkas të rol për të Alfred Bualoti, e mori dhe fakti që mu afrua dhe kur më thanë që shikot do t'jesh në pozicionin babë birë me Kadriu Roshin, për mu ishe mjafton të kjoj argument që për t'a pranuar pa kushte, jo pa kushte, për t'a pranuar si dhe aty në shtanisi dhe miqësia jonë
aty un kam par Kadri Roshin noshta në një plan tjetër, jo në atë planin e sigurisë absolute që ai kishte për para 10 vjetëve, por në planin e një përgjegjësie të jashtëzakonshme që kishte një njerëz me një sedër të nënvizuar, që donte çdo gjë ta bënte në perfeksion. Dhe fakti që 10 vjet pauzë a do të ishte më mos kishte harruar diçka nga instinktet, diçka nga reflekset, dhe pa diskutim që ai nuk kishte harruar asgjë, përkundër se këto 10 vjet e kishin maturuar akoma dhe më tepër. Absolutisht roli ishte krejtësisht i Kadriut në të gjitha pikpamjet. Por mua më duket se në atë rol ai mbante dhe ndjekur tani, jeni pikërisht të dy në ekran. Ai nga një shfaqje. Ai mbante vërtet, ë? Ai mbante aspiratat, po themi edhe të sotme të shoqërisë shqiptare, të patriotizmit, të familjarit, të njeriu që ka atribute shoqërore dhe që edhe në shpirti për këto defekte që ka... Për gjitha çmendurit e kohës, ta them. Për gjitha çmendurit e kohës, që ka që ne i përfort të keqim bartim edhe sot. Dhe monologu i fundit e tine në të çfaqe ka qenë vërtet një brilance e jashtëzakonshme, e rrallë. Altin? E ka pas një dimension që ndofta mirusi e nisi ta thot, po për mua është e rëndësishme që preket. Kadriu ka qenë një nga njerëzit që besonte shumë tek shkolla, tek edukimi. Përveç se për shkak të vullnetit të fort, ai arriti që të futet në teatr, ai studioi edhe në Zagreb edhe në Prag, dhe ishte një nga njerëzit që në mënyrë shumë të fortë nxiste kultivimin intelektual, do të thënë ai besonte tek aktori total, në kuptimin jo vetëm të talentit, por eksakt, tek aktori i studimit, tek aktori i thellimit në analizë dhe në njohuri. Ishte njëri që lexonte deri në fund, domethënë derisa ka ndruar jetë, dhe madje un jam në një kuptim e kam pas vetë një histori të tillë që për shkak të qefit për të shkuar në teatr dhe egzotikës së teatri binte tek unë si fëmijë, shkoja shumë shpesh dhe fillova të bija nga mësimet, flas për 8 vjeçare dhe ka qenë personi që drejt për drejt i ka thënë Timeti mos e çomën teatr, dhe besoj që mua i madh më ka ndaluar shkoja vërtet në teatr. Sepse, sipas Kadriut, ishte ideja që duhet fokusohet tek mësimet, sepse zgjedhja vjen më vonë. Mirë, po nuk flas vetëm për veten time, po flas edhe për atë pjesë tjetër të tij që profesor Birçë mund të flasë më mirë, po atë pjesë tjetër të tij që ai e kaloi vërtet në Akademinë e Artëve. Ka sa student të tij, cilët sot janë aktorë të njohur, aktorë të nderuar, pra ka qenë një njerëz me një kapacitet jo vetëm praktik profesional, por një person i cili mjeshtrinë e tij, eksperiencën e tij e ndante edhe me tjerët në studiet e Akademisë Arte. Unë desha të shtoj me këtë rast, mos gaboja në këtë shfaqje, ka pas një incident Kadriu, filloi shëndetit i rëndoi. Edhe në provën e përgjithshme ai na urrëzua në skenë. Kam pas dhënë një rol të vogël në këtë shfaqje. Edhe duhet ngrej një problem që më duket është një emnus i përbashkët për gjithë brezin e Kadri Roshit. Ne këtu kemi përpara një artistë të madhe me emrin Tinka Kurti. Ne përpara Tinkës kemi një Kadri në ekran, kemi patur një Sulpi Tarka, që në moshën 75-80 vjeçare, kanë marrë përsipër të interpretojnë role shumë të vështira. Duke u pajtuar me gjithë parafolqet e mi, duhet të them që përgjegjësia profesionale dhe qytetare, dashuria për skenën dhe për profesionin, i detyroi këta që nuk ja jetojnë sot me ne, po unë kam si shembull Tinka Kurtin, që ajo sot ka marrë një përsipër, është aktive, Margarita Xhepën, e mos harroj një artist tjetër, Drita Pelingu, Avash Avash dhe Luftari, që jo vetëm dashuria për profesionin, po përgjegjësia që kanë për publikun, që i ndjek, tjetë e tillë, sa që unë do të mbyll të fjallën ti me të shkurt, unë e kam patur shumë shok e shumë mikë, edhe desha të them që Kadri Roshi si qytetar dhe Kadri Roshi si artist është shoqërisht i dobishëm. Ka përshkruar edhe unë diçka. E dini ju që është hapur nami, sidomos andaj nga muzikeja, që Kadri Roshi ka qenë beqar. Do të them një kuriozitet shumë. Një minutë, të them unë. Një sekondë. Ta them unë kuriozitetin që kam bërë. E mora Klitin, djalin e Kadriut, e takova në fjerë. Edhe e njojta me një pjesë njerëzit aty, i thash,
Një unë i djali Kadri Roshit, që thua ti thonë atë? I martuar është Kadri Roshit? Po, ka këtë djalin, ka dhe një vajzë. Se beson dhe njëri, e dim që është beqarë. E njëjta histori më ka ndodhur para ca ditësh. Ndërkohë që përgatisnim emisionin, gazetarja Albana Nexhipi i ngarkove emisionin dhe i thash do takohesh edhe me djalin e Kadriut, me Kritin. Me djalin thap se s'është beqara ai. Po. Domethënë, kështu që nuk më mua nuk më çudit, po me siguri shumë njerëz domethënë po e mësojnë tani prap që Kadriu ka qenë i martuar, madje ka dhe fëmijë. Kështu që është kjo është pjesa e saj që Kadriun e kanë parë gjithmonë si ka qenë i martuar dhe me një artiste në teatrin e operës dhe baletit. Me një grua shumë të mirë. Me artistë Jakovaren shumë të mirë. E shkëlqyer. Kështu që e ka bërë bashkimin e Shqipërisë më përpara. Po e ka bërë. Gaz. Jam i fundit që mirë, duhet të flas këtu. Je mirë, okay. Jam i fundit, por nuk mund të ripathën duke vazhduar u tha për ato që ai ka thënë për artistët e tjerë ose për ato që predikonte tek artistët e tjerë, të shembuj që jep duke folur dhe pa folur. Mbaj mend, isha kthyer nga shkolla që kisha bërë në Greqi dhe ishte shfaqja e parë që bëja në Shqipëri, si thuash, në akademi. Edhe vjen në një nga shfaqjet dhe mbaj mend që më ka thënë unë gjithë në skenë dhe tërë emocion prisja çfarë do më thoshte. Dhe më thot, rrugë të mbarë. Dhe përveç kësaj, u takuam në darkë në shtëpi pastaj dhe më tha, mos haro tre gjëra. Dhe i them, sepse përpiqem t'i zbatoj me... Të jesh aktori mirë, aktori zgjuar, por mbi të gjitha, që është e treta më e rëndësishmja, djali mirë. Po s'pate një nga këto, nuk mund t'jesh aktori mirë. Shtu që... vazhdova atë dhe nuk do flas më, se jam shumë i vogël për të folur për Kadriun dhe para këtyre njerëzve këtu. Po, tek kjo pjesa e le të themi shtysa për aktorët e rinj, për kraja për aktorët e rinj, ke pasur një bashkëpunim me Kadriun për Oazin, për teatrin, për kompaninë Oaz. Po, po. Ne ajo kompania Oaz ka qenë një kompani që unë dhe Gazmend Gjoka e ndërtuam duke ofruar aty kryesisht studentët që mbaronin në Akademinë e Artëve. Dhe në premierën tonë të parë të kompanisë që ka qenë nata e 12, ne na duhesh të bënim spotin televiziv sepse për fat keq teatri në këto vite efektin e vet më të fuqishëm tek publiku, pra shitja e biletave ndikohet shumë nga spotet televizive. Gjë që në fakt përpara s'ka qenë e tillë. Dhe për të bërë spotin televiziv menduam që do të ishte interesante që Kadriu ta bënte spotin, edhe shkuam folëm me të, me njerë shumë i gatshëm, sidomos për idenë që një kompani djem shtrinjë dhe vajzë shtreja duan të fillojnë punë e tyre, të dalin treg e tjerë. Dhe është një situatë shumë e bukur, sepse ideja ishte që Kadriu, duke ecur në rrugë, shikonte një nga ato tabelat elektronike në Tiranë, shikonte titrat e reklamën e shfaqjes, edhe bënde një koment vogël në fund, edhe i bëm disa dubla, smecën, nuk me ecën, tham, duhet një shkak, tha që ta, mirë po, ne sigurisht ishim pregatitur, aqë mirë, se kishim menduar aqë mirë, tha, lele se e gjeve, tha, nuk ka problem. Edhe ndërtoj atë si kureste në rrugë, në momentin që shikon të tabelën, i ngestin këmbët, e kupton dhe i rëzohesh në trotuar, dhe parë situatë. Dhe regjia në ndimonë, sepse ne ndërkohë po e shikojmë në ekranë, spotin e shfaqjes, por në rast se na ndihmon që të jemi pikërisht te ky moment. Opa. Ky është momenti, këtë e ndërtoi vetë krejtësisht të dhe e kam, është mjeshtria e dukshme e një aktori me eksperiencë të madhe, edhe një spot thjesht kërkon detaj. Kërkon të gjej një detaj dhe të absolutisht. Tiga. Kanë filluar rallohen shokët tani. E dhimshme është. Unë kam lexu me shumë vëmendje librin e Petritit dhe kam drejt që të murë ma shumë se gjithë të kolegët, sepse jam ma vjetra dhe e kam njoftë shumë ma herët. Unë flasë, unë kam zbulu, kam patë ka i njëri fisnikrin, ndimën që edhe pse ne ishim fillestar në kinematografi, a ishte njëri u që në rrinë të mrapa që mos të gabojmë, që ke nga tru gjaketën, që nuk e ke në regull grimin, që gërsheti jatë nuk është sot i goditën shumë bukur.
Ose kujtoj për shembull atë humorin e tij kur ne bulgarec flajshim dhe shkonte ai koleci i teatrit me makinë me marr ushqimet në Korç. Kadriu për me bë humori thotë krem karamel dhe ai shoferi vinte me njën në dorë në timon dhe tjetërën me i pru Kadriut. Ma në i kërkon të një qenë erë të falon se ishte njëri i mrekullueshëm. Dhe shumë bukur e thotë edhe vetë Petri Truka, autori, thotë që edhe pulicët, ka një moment këtu e kështu, që pulici nuk e njef, dhe pastaj ai tjetri i dyti thotë e një po nuk ndaloi. Nuk ndaloi, fali. I dyti pastaj i mbeti përpara me dabel dhe i puthi tre herë dorën. Ashtu. Një herë për të parin, një herë për të dytin, po për tretën se mbaj mend për kë kishte. Jo, i tham, ideja ishte që kishte marr radio, polici tjetër i tha të lutem mos e ndalova dot, po ndaloi. Ndalova se më lajm rojai me ashtu. Do të puthen për atë. E shpjegon shumë bukur për fillimin e jetës ti, se unë njoh shumë herët. Pa fillu filmin tana, unë kam pa shfaqjet e tia. Dhe taman ashtu si që thotë edhe Petriti, që a jerdi atje në teatr me ato lidhësat të këpudzve të lidhuna me spango, që u vunë suflere, përsej pati fatin edhe i dha skenës mrekullin me talentin e ti, të mrekullushëm. Me një shfaqje të Gogolit, që jo pa... e thoshte gabim, e thoshte vet gabim. Jo, Gogolit, jo, Gogolit. Unë do të them diçka për shemu, unë isa nga këj polici, thëm, nuk ka disa vjetë, jo shumë, që mu më marrë drejtori i teatrit të kombëtar, Kiqo London, telefon, thot jeni tëftuar të shkoni në Sarand, sepse inaugurohet kinemaja verore e re, ju dhe Kadri Roshi. Me thamë drejtën, në moment meta, thash Kadri Roshi, dhe të bëj gjitha të ftim dherë në Sarand, nuk e besoj. Tha po, mu më ka thanë po, edhe mund vërtejtë më ora në telefon dhe drita më thotë që jo, jo, thotë nuk do vi Kadriu, Kadriu i kap telefonin e bërte, do vi se zbën, tha. Edhe në faktu nisëm, rruga ishte shumë e gjatë, për para se të nisëshim, drita më kishtë dhanë i lachet që të kisha kujdes në i Kadriut, kur hante, këtë do pi, kur të haj, këtë para ushqimit, këtë mas ushqimit, dhe u thtum, dhe ju them këte, të vërtetoj atë të policit, e o periud ishte pak rëmujë, sepse ishte fushat zgjedhjeve, një nënë bënd të fushat PD-ja, një nënë bënd të LSI-ja, një nënë socialistat, dhe makina jo, me dritën e kuqe, po ju them që nësë një vend... Nuk ndaloj. Nuk ndaloj, jo, ndaloj fushata. Dhe po ulëshim të Sarand, në një fushata, kur pak portretin e Kadriut, për shemë ne po u futeshim të Sarandit, di që Saranda është një qytet me një hyrje. Po. Dhe ajo, ne do ulëshim, kurse Fatos Nano me skortën e ti po njitej. Dhe i duke çuditshme që kjo makinë nuk nalet. Dhe kur e po që është Kadri Roshi, tha stop! Ndaluan Fatosin? Jo, u ndalu, shkoj deri gati në bustë, seriosisht, një mrekulli ishte. Edhe atë natë, kur kena shku atje në atë inaugurim, a ishte një kinema shumë e bukur, por ajo, entuziasmi ma i madhë për atë pjesëmarrje ishte vetëm Kadri Roshi. Absolutisht. Okej, mirë, do të ndërpresim këtu këtë pjesë, do falenderoj e tim bashën dhe... Do më falësh. Po, profesor. Se përmëndi Altini përsa i përket brezit të ri. Sa është unë e kam pas pedagog të jashëm disa kurse. Dhe një rast, kaluan fragmente një javë për para se të bëj provimi. Kritikova dy fragmentet e mi, a i kishe nga mikroborgjezit e Gorkit. Mirë po edhe atë fragmentin e Kadriu të dërmova. Me ndërshmëri, pa nuk foli, vitë në esmen, ishë gdhirë me studentët. Zbriti po hajde më tha mua do shikosh fragmentin. Qërke, po nuk i ka në shpi, mbajta dhe studentët. Me këtë bëri dy gjëra. Sedrën që kishe për vetën, një të kohë për të thonë studentëve kështu punohet. Dhe dyta, se i kam vajtë duherë në spital u shtarat, më tha mua, më mbajnë mirë, tha, më japim një thelë mishë, mëse për më të më i thosh. Se popullit ja ke edhe ndeshe dhe cjepi, thash, së është gjithë thela që t'japi. Këndarja e shkë pak deshëm, të të nëshi, edhe bravo e qoftë dhe Petriti edhe njërë po temë, që e ka përshkruar shumë bukur. Profesor, qohu, thot, qohu, mos u talë me ne, qohu se po të presin.
Qiko, a, jo, ke bërë pauzë të gjatë. Prandaj, unë vërtet të uroj nga zemra, sepse ke marrë nektarin. Okay. Nektarin e ke qëndisur. Profesor Luftari, do mbyllim këtë pjesë, kemi dhe një pjesë të tretë të emisionit pas publicitetit. Falenderoj Altin Bashën që ishte me mua, falenderoj gjithashtu dhe Gazben Fajën që ishte me mua. Pas pak do të kemi të tjerë miqë në studio. Kroji i fshatit ton, uji i kulluar, shnaburon nga mali duke murmuruar. Dhe në mbushin uji vashat anë mban, cipëzën me hojna, lidhër o mënjan, cipëzën e barbë, cipëzën e kuqe, gushën si zëmbaku, buzët si burbuqe, e si mbushin uji, buqë më ka hije. Daj këte e në prapë me hapë në sërije, ndezër ju i balli si gjithë shindërije. Kroj i fshatit tonë në të mëllë me fletë, derdhët aqë i egrë, derdhët aqë i qetë, po si madhi vashës mund i gjithë i shkretë, si madhi që nuk u vdesë për jetë. Kroj i fshatit tonë tetë së linjarë, nërë tetë krahina që nge kroj i parë, që nge një në botë, s'pas kërketë dytë, na shëroke plagët, që da shëroke sytë. Ishte një nga momentet e recitimit të Kadri Roshit, një poezie famshme, Kroj i fshatit tonë, dhe në fakt unë duhet falenderoj Petrit Rrugën, sepse nga ka mundësuar disa momente nga filmimi i dokumentarit të për Kadri Roshin, një dokumentari realizuar në vitin 1997. Por ndërkohë në studio kemi të ftuar edhe Bedri Jasharin, i cili ka qenë mik i Kadriut, shumë mund të njohin si kaskadorin e vetëm shqiptar, aktorin e roleve të vështira në për, e skenave të vështira të rezikshme në për filmat shqiptar, mik i Kadri Roshit, deri në ditët e fundit, apo jo? Është përse vërtet, unë me përbesor Kadriun jam njohë në vitit 85, kur gjeroja me regjizorin e madh Anagnostin, filmin Guru të shtëpisime. Pata një rol italiani, aty u utëm nga një shkëm 20 metra. Dhe u shpaq filmi e kisha në kra profesorin. Dhe më pak shumë e përmonde të atia i filanit. Më kapë për nga jeti me kocka, me gurë. Kjo ishte kontakti pa që u njoftëm me të madhin të gjeroshtë. Dhe esën shumë gjëra mësne. E ruaj të të misin, me gjithë diferencën e moshës. Edhe për gëdhejnë më nëndimin, por njëri merak e lulkuqet me mure që kishe dëshirë që e bërë atë skenë dëshirë dhe shumë bukur, Bedri mund të aboshi, po unë kam dëshirë që të aboj vetë. Dhe dashuria ma tepër në të madhin në Roshi, nuk më takon të flasë në emër të ati të jem ullur, duhet në eshë në këmë për atë kolonës, atë gjigamë. Shumull, Albani Dashur, bota enderon aktorin kolodat në vetë. Për shumull, Amerika për ullet para Antonia Kuis, Franca për ullet para Gerard Filipit, Anglia para Laurent Oliverit, Italia para Fellinit, po ne për këtë burës duhet për ullet. Anaj, më kalën dhe një amanet, se erë që se kishe të shqirë këte tavolim, edhe më thonë të pizkën me gjithë dhjumë, po mi më prasurit, po shtarë edhe ta jore. Por, kur kalon të gotën e parë dhe gotën e dytë, po në Bedri thotë, në qovë se një ditë do ndroj jetë, do të lejë një përvësi, thotë. Por të më përcjemi në botën tjetër të lutën amanet, më përcjemi me duar trokitje, edhe kjo nuk realizu, pa në edhe unë kam dëshirë një duar trokitje pra të kolonë, pra të gjigantë arë. Në fakt, përsëri nga dokumentari, kemi një moment. Kemi një moment nga dokumentari, sepse, naturisht, kishte e qef gotën më shumë se sa gotën kishte e qef shoqërin, që mblidhej përmes gotës, por kishte shumë qef edhe peshkimin. Është mëse, në vërtet, atin po ishte njështi tavolinës. Tjalbana ishte shumë king në tavolinë.
ishte shumë pikant. Mastej një gjë, këto kolegët, e njofin shumë bukur, pa dili për shumë një. Dhe ishte shumë kavalier, nuk të lente me pagun në tavolinë. Për shembull, kam bindje absolute i dashur, që për shpirtin që kishte ai Kadiroshi, ky auditor shumë simpatik, e deklaroi botërisht që brenda shpirtit atit yshin, ashin, pishin dhe komentoshin si mas dëshirët, aq i madh ishte Kadiroshi. Një kavaler i pafam, unë nuk kam njohë kavaler. E kemi në këtë skenë nga dokumentari, që është, në fakt tu nuk është me grepin, apo jo, Petri? Ja. Është thjesht duke parë ujnë. Në moment në kote lirë. Butrinë. Në butrinë. Në butrinë. Në ditim. Po që në libër thua në një momenti që do ngrieshin peshqit, do protestonin. Qka bëra i me kalamin dhe me grepin? Në të vërtet, Kadiroshi është një... Ishte i marrosur pas përshkimi dhe marrosi gjithë teatrin, këta që janë kolegët e ti, shkoni shpesh me të... Në sëmurë. Kishte një pasion të jashtëzakonshëm, me sa duket ai në mënyrë intuitive dinte që aktori ishte një tru i lodhur, dhe përshkimi, ujrat, janë një qetësi shumë e madhe. Në këtë kishte kohë, çliroi nga tensionet, meditonte, por ka disa episode që tregojnë për përshkimin, një episod që ka treguar regjizori Piro Milkani, thotë ishim sposuar me filmin ball për ball në Burrel, kishim porositur rreth 40 makina, është një anti-blokad. Një skenë madhe me xhirime, thotë dhe ishte një ditë ishte dita më e kushtueshme ndoshta e filmit dhe të nesër ishte porositur grupi që në orën 7 do nisej me autobus nga Tirana. Dhe në Befas në orën 7 të gjithë janë aty, vetëm Kadiroshi mungon. Thotë Piro Milkani, thotë dhe unë të merrova. Shkova në shtëpi, trokita, më dolën, më thanë, ngritën supet, nuk e dim ku është. Brava mëndje dhe shkova dhe Suleman Pitarka. I thash Suleman, i zbet, i zverdur, që s'mu të bëj gjirimi për te. I them, dhe Sule, dhëtë, në fillim të ngriti supet, pra sa i tha, shiko, unë të atregoj, po mos më nxirë mua. Duhet a kesh diku nga Shëngjini, i tha, duhet të shkuve. Atër e mora një gas nga të kina studi, dhe shkova në Shëngjini dhe i gjitha për fatë mirë, dhe atëmonë kryqëzim të rrugës kur pëfutej për në... Për në zërën e peshkimit, edhe i thash vetëm kaq, Kadri, po kemi gjirim. Tha, unë zi, tëri nuk foli fare, hoqja të qanë, i veshë marrubat vjetër, hoqja të torbën, ta me ato, vjetër e përshkimit, e ullin në tokë, ta vada shokve, bukën, gjitha hipin makim, dhe diri Burrel nuk foli rrindet asë i bukur i shejtan, nuk foli asë i fjallë. Shkoj një gjirin dhe gjëroj 12 orë pa pushim, pa thëm asë i fjallë. Në mënishtë e një sklavi punës, kur ishte vjallë. Por, kur vinde fjalla për përshkimit, të lindet flinim në përmet, tha mua të gjohë, tha, ti do nga gjohë sa krimba kërme. Po, tha, krimba kërme. A ti kësha një studentin ti, mua i vajti i gjimnas, a të zvjeshin duar të veç, këshin gjetur një macet në gordu, këshin bledhur ato, a i tërë qefë, dhe kemi ardhur të ure Dragotit në Tepelen. Mirë po, a i se dine, kam pasion arsim të ardhë me malje i Adi Avjosës. Edhe zura një mëndë, kishtë rënë shi, një ditë për para, ishte gjysë për turbu. Sa ora unë 10 sekonda, me gjithë Teli Stefanin. U reshtuam në andë lume. Sa ora dhe jeste të konë zura unë, i thotë Teli, se ja dine. E kapi kuj, e pashi, tha. Se nuk të rote do të zi. Sa ora pas 10 sekonda, zura atje, zuri prap kuj. Të bëfësha të tëmi. Në dinë që ka pas edhe një gjithë tjerë, që unë shkosha shpesh në përshkim me Fadilin, Naum Shundin, Fredi Boaljodin, dhe si liq, Albani Dashur mbaroshin përshkimi dhe i qiqin përshkit para. Edhe fillon të indante. Ky me thënë drejtës i Fadili, pak shatë. Edhe ky 1, 2, 3, 4, 1, 2, te proshin 2, leja një shoferit. Dhe 2 milende. Dhe peshkun e parë që i ka kapë, i tha Dia Shari sa isha bërë me djallë, dhe mesajën e parë ma dha profesori ka driu, edhe në thotë me qëse bërë me djallë, thotë peshkun e parë kur ta kapë, do të adoroj ty. Edhe profesori ja aprovojë, në qumë me për pikë mëri dhe bërë në konfekturë, apo jo i dashë për një. Padilo, na trego se ti ke histori peshkimima dhe edhe luftari, besoj. Unë kisha për thënë të gjithë. Nuk e që në këto histori dhe kalame. Unë, më falë,
jam si punë në infrashir që nuk dinte fare aktori. Aktori në infrashir. Nuk mirte fare vesh nga peshkimi, por e përshkruan dhe Petriti aty, e bëri kadriu me forcën e ti ta bënde peshkatar dhe Naimin. Dhe që ditë në parë që vajtin shëngjin, u kënaq edhe si u nda më peshkur dhe Naimi. Po tani ti, ju vajta apo s'vajta? Jo, jo, unë... Me ty nuk u morë për këtë pjesë. Unë gjeta një peligje nga ato të komandantëve të brigatave të ishin atë ko, të ushtris, e thashë unë për peshk nuk vim, mere këte që kur të zërë nata të të shtrilë. Ate i bërë. Adi, unë them që Kadri Roshi ishte njeri i pasioneve të mëdha. A i pasion kishte për punën, për skenën, për ekranin, kishte shumë pasion për peshkun, dhe mbi gjitha pasionin më të madhe kishte për shoqërinë. E unë e gjykoj sot që një nga meritat e tij profesionale është edhe jo vetëm thjeshtësia siç u tha këtu, po dhe natyra masovike e Kadriut. Kadriu rrinte me të gjitha kategoritë shoqërore. Kadriu rrinte me të gjithë brezat. Kadriu rrinte edhe me një fëmijë, edhe me një rom, edhe me një ministër, edhe me presidentin, dhe komportohej në mënyrë kaq organike, sa që e gjithë kjo përbënda atë eksperiencën e mjaftueshme, plus talentin dhe miliona herë punë, që ai ishte Kadriu, që për fatin e madh, vërtet nuk ron, po ai ka lënë pas filma, e drama, e komedi, që më duket sikur ai është mes nesh. Kur them që Kadri Roshi ishte njeriu i pasioneve të mëdha, unë kam qenë dëshmitar i ngjarjes së shëngjinit, sikundër kam qenë dëshmitar edhe në kohën e xhirimit të dokumentarit, dhe unë besoj që kam net të tëra, mund janë me qindra netët, që kam fjetur me Kadriun në Çadër, në buzë të detit. Dhe kur e kujtoj sot e kësaj ditë, një plak mbi 70 vjeç, flinte si qingj, në mes lesterikut, në mes të rërës ftohtë, edhe ishte jashtëzakonisht korrekt. Ai ishte servitur që nga rinia e tij. Jo vetëm servitur, po ai ka pas periudhën në Durrës 7 vjeç thotë ka mall që flinte. Jo, ka ka fjetur në fuqi, e thotë Petriti aty, ka fjetur brenda në fuqi. Kur iku nga në portin e Durrës, kur iku nga Ballçi. Jo, e kam fjalën që ai e ka filluar gjuhëtinë e peshkut në moshën 7 vjeçare. 7 vjeçare. Edhe unë kam shumë net me Kadriun, edhe me shokët e tjerë, sigurisht, që i kam në çadrën e, me dy fleta çadre, kam bingut të ushtrisë, edhe sigurisht aty jemi hapur shumë njëri tjetrit, e duhet të them që na mungon një shok, po kjo është një vdekje natyrore, të gjithë drejta se rrugë dhe shkojmë, po krenohem që ai ka lënë pas edhe familje edhe krijim dari. Që që është i plotësuar, ka diskutim. Petrit, ka pasur një peng të madha i në jetë, e thot edhe në dokumentar. Është fjalla për rolin e Ali Pash të Pelenës. Ishte një, në të vërtet, Kadri Roshi e kishte një ndër të fshetë, nuk ishte se e thoshte shpesh këtë gjë, por aty nga vitet e fundit, çuditërisht, filloj ta shqiptonte, këtë breng të tinë. E kishte ëndër talonte Ali Pashën, ishte një figurë që ai adhuronte jashtëzakonisht shumë, fliste me një entuziazëm për të. Po pse si e vlersonte shumë burrërinë e tij, vlersonte shumë karakterin e tij, forcën e tij. Vlersonte faktin që ishte i pari shqiptar që u ngrit përballë një superfuqie siç ishte Turqia. Dhe po ta vjere, Kadri Roshi, duke si kur vitet e fundit, filloj të njënda Lipashës, mjekra befas, filloj të zgjate, i qeska të syve, fillon të zmadhohen, ata damarët e zezë. Si tu është dy pashalarët e mdhej, njëri i skenës dhe tjetëri i... Filluan të njani në mënyrë intuitive njëri tjetëri. Edhe kishte një ndër të fshetë, unë nuk unë djeva, ishin vetëm 11 ditë gjirimi, për Kadri Roshi duhe shgjiruar shumë e shumë. Sigurisht ishte një vit i vështirë, ishte gjiruar, dokumentari gjiruar midis plumbave, ishte ko kaotike. Gjiruam në butrim dhe unë aty vendosa t'i bëj një surprizë, për t'i plotësuar një ëndër të tij. Kishim marrë fshehurazi nga teatri një kostum, një mjekër, flekshi bër një grimier kino studios.
Dhe aty bevas dita e 5 apo 6 të xhirimit, neve ja thamë shumë bashkë me Pllumb Dervishin që është miku ngushti i dhe i vërtet i Kadriut. Ja thamë këtë gjë, ai ndonjë u befasua shumë. Tha, po çfarë do bëjmë? Po i thash qoftë edhe 2-3 minuta sa për ta patur si një. Dhe ne bëm një etyd. Kur ai më kërkoi, pra them që ai ishte i jashtëzakonshëm për faktin që nëse unë isha i ri, ka kaluar kaq vite. Tha, cila është detyra e këtij etydi? I thash, po, ne nuk kemi çfarë bëjmë, i thash, ne kemi në një material të shkruar, po të bëjmë një etyd, le ta themi, detyra jote në këtë rast si aktor është ti i rrethuar dhe ç'mund të bësh një luan i plagosur midis betenave. Ato janë 4-5 minuta, unë i kam sjell të shkreta, por në 4-5 minuta me të vërtet mund të shikosh se si një njerëz që s'ka asnjë partner, që është vetëm me gurin, me gjendjen e tij, është e çuditshme se unë kam parë qindra në kompjuter frame pas frame se si ndryshojnë sytë e tij, ngjyra e tij. Është ta shikojmë. Me të vërtetë ta shikojmë. Ta shikojmë konkretisht e kemi gati. Kujtoj gjyshi im, ndje s'pas. E, Samir e kuptojt ashtë jetë, unë... Samir e kuptojt ashtë jetë. Kur kaloj të një hindët, e kështë e bërë zakon qdo më bërëmi dilte në sofat para portës shtis. Bëndë se njërë vajzat të shkollin për të mbushë ujnë qezën. Mi përme që nuk shikon të mirë nga sytë, nuk i da bëndë dotë, i thëriste. Pa e a këto, më e i thosh, ato i vini me afro. Afro, afro, dhe pak, i thosh, afro, e në shirë të kishë, i thosh. Ato i afro është në dhe me. E ku ti e ti, i thosh, e barbandoni ti, i thosh, e frosa. Në të kishë, e për këdhelte. 30 teri ku ja vinte do të faqe që të këdhelte. Edhe qante. Po qante me lotë për vëllus. Edhe njëre pjota. O gjyshi, thash. Edhe. Po që kemi? Pse qante? Ja, hardi, edhe pjot pse që? Po pjotet njëri u që është duke vdekur. Dhe që le prapa tërë këto vajzat të bukurë. A i shkreti, sa mirë që e kuptoj të ashtë jetë. Po ato qafire, kanë për tjetuar, të të hidhen të dashurve të tyre në krah, kurse unë do t'jem bërë kluhur, po nën kanë të tyre. Mirë, ndoshta është nga pengjet e pakta që i ka mbetur duke ikur nga kjo botë. Ndërkohë, më falë, më bëj një saksim, në të vërtetë roli që ishte për para Lipasës ka një histori të vogël të bukur, e kishte zgjedhur vetë dhe në ditën e parafundit tha kam një monolog të zorbës nga Kazazaqis dhe dua ta bëj. Po çfarë më bëri përshtypje? E para kishte punuar vetë në shtëpi në mënyrë të përkryer. E dyta, ishte një monolog për pleqërinë, raporti që ka njeriu me vdekjen dhe pleqërinë.
Mesa duket ai vetë e kishte menduar si një gjë që bëhet në fund të jetës, një amanet që lë njeriu dhe deshte ta thoshte. Ishte vetë Kadiroshi, ai pengu që lë mbrapa vajzat e bukura, që tmerron pleqëria, zvarritja pleqërisë dhe vdekja nuk e trëm fare. Dhe e bëri atë monolog dhe u ndje bë dy dubla, domethënë si të duket atë dubla e parë, ai të shikonte ndrit syrit si një fëmijë, si shikon fëmia baban. Megjithse ti nuk ishe askush ose ishe një shumë poshtë, ja? Dhe unë i kërkova një dubël të dytë, të cilin e bëri akoma më mirë, është një monolog rreth 5 minuta. Dhe kishte merak vet për ta bërë dhe them që ishte një rast i rrallë që ai u ndjej i kënaqur që bëri një monolog të cilin kishte vite që e bluante me vetvete. Ftojmë Maxi Roshin. Maxi Roshi është nipi i Kadri Roshit. Mirëmbrëma Maxi. Mirëmbrëma. Ke emocione? Pak. Dëgjove të gjitha ato çfarë po thoshin për gjyshin? Dëgjova. Ti e kujton gjithsesi, je në moshë që normal. Ke jetuar, ke ndetur me të. Pa. Si ishte si gjysh, Kadriu? Si gjysh, ishte shumë, shumë i mirë. Si njeri, prapë shumë i mirë. Okay. Në fakt, Maxi ka ardhur me një poezi për gjyshin, apo jo? Pa. Si është historia e kësaj poezie? Ishte para 2 vjetësh, të bëj, para 3 vjetësh, të bëj një festival fjalës artistike në Athinë. Edhe mora pjesë dhe fitova kupën e festivalit. Me këtë poezi? Te klipi Max Gjyshi Kadri. Edhe... Kaq. Ka emrin e babaj të Kadriut. Po, Maxi e ka pasur babaj i Kadriut që ka qenë mësues në... Ato e ka quajtur Maxut Roshi. Maxut. Maxut Roshi dhe Maxi është sot Maxi i ri, i Roshajve. I Roshajve. Maxi, po ti vetë ke qef të bëhesh aktor, dhe më e ke këtë ëmë? Po, e kam, duat t'i gjaj. Do t'i ngjash gjyshit. Po. Ta shikojmë talentin tënë duke recituar poezi. Kjo nuk është një konkurs, është kënajsi që ti të recitosh poezin për gjyshin sonde në premisë. Falem dere shumë. Dhe që është e konkurs? Ja se reciton aty. Desha që dita të ishte vit. Dhe vit i shpet të jetë 10 vjet. Të vija ty i dashur gjysh. Të isha si ty dhe unë në jetë. Dhe ti të zbresësh për të kunë. 1 vit, 10 vjet, 30, 20. Pastaj të luem në teatr. Otello ti dhe unë Hamlet. Do e si gjatë të ari, artistin bret, pa bretëri. Të shkosh në Mars, është melet se sa të kejotja madhështi. I miri gjysh, i madhi gjysh. Do dhëtojmë në përbot, na imin unë do të them në Shqip dhe ti mëndshu si një zop. Dhe gjysh e nip, do jemi një. Tek nipi Max, gjysh i Kadri. Është jeta jote, e gjith artë. Tek nderi madh, të jesh. Njeri. Ju faleminderit gjithë. Faleminderit. Faleminderit, Max. Ju faleminderit. Mirë, kemi ardhur në momentet e fundit të këtij emisioni që mund të zgjasë në fakt pa fund sepse janë shumë e shumë gjëra që nuk u lanë sonde pa thënë për Kadri Roshin, por ky nuk është një emision i cili bëhet sot dhe mbaron sot. Herë tjetër ne prap mund t'i kthehemi Kadri Roshit. Një personazhi të skenës, një personazhi të ekranit në Shqipëri, një giganti i cili të gjithëve na ka bërë ta dashurojmë atë çfarë quhet fjalë në shqip. Ju falenderoj juve që ishit sonde me mua, falenderoj të gjithë miqt
të cilët i kisha sonde në këtë emision, dhe për ta mbyllur, orkestrat i uli veglat, sepse në fakt do ta mbyllim përsëri me Kadri Roshin, Fjalët e Qiririt. Ta ndjekim. Në mes tuaj kam qëndruar, dhe jam duke përvëlluar, që të bëj pakës dritë, natën të bëj ditë. Kur të shihin një se jam të retur, mos pandeni se kam dekur. Jam i gjallë, e jam dhe jetë, jam dhe dritën e vërtetë. Thank you.